besueshmëria politike në raport me Ilir Metën, po edhe në raport me njerëzit që ka tani më vetvetes, është shumë e ulët, duhet të kuptojmë që Meta nuk i ka më njerëzit me peshë politike që ka padur para 10 apo 15 vjetësh, pra që ishin një grup i madh i njerëzve që u shkëputën nga Partia Socialiste, midis tyre edhe shumë emra, pra emra me identitet në aspektin politik, tani më nuk janë në Partinë e Lirisë, po ta vini re, aty ka figura pa identitet, nuk i paragjykoj ata, me gjithë respektin për çdo njërin prej tyre, por janë njerëz pa peshë politike dhe sigurisht që duke mos pasur peshë politike, nuk kanë as efekt publik për rëdhoi, nuk kanë as efekt elektoral dhe këtë besoj ne të tjerë që jemi jashtë e kuptojmë mirë, pavarësisht se Meta përpiqet të emetojë një tjetër, si më thon, bindje në publik, pra një lloj energjizimi të forcës vetë politike, por këtu hap klapat, duhet të thënë që prova më e mirë për ta thënë ose për ta provuar këtë janë zgjedhjet. Dhe ne do të na duhet që të presim vitin 2025 për të parë realisht forcën që kanë elektorat Partia e Lirisë.